Emisari i presidentit Donald Trump për dialogun Prishtinë-Beograd, Richard Grenell, ka reaguar ashpër nda një lajmi të portalit e Observer, në të cilin thua se Shtetet e Bashkuarat Amerikës ende janë të hapura për shkëmbim të teritoreve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për kundër kundërshtimit të Gjermanisë nda i kësa ideje. Grenell tha se lajmi është i rem dhe se ai nuk është i fokusuar në politikë, por në ekonomi. Unë, tha Grenell, jam për atë që palët të pajtojnë dhe jam i fokusuar në zhvillimin ekonomik. Portali Europian në shkrimin e tij citon një deklaratë të Matthew Palmer, i dëguar i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, i cili gjatë një interviste të hënën, pasi u pyet për planin e shkëmbimit të territoreve, tha se varet nga Serbia dhe Kosova të vendosin parametrat e dialogut dhe se qëndrimi i Shteteve të Bashkuara nuk është në kundërshtim me atë të Gjermanisë. Matthew Palmer tha se Shtetet e Bashkuara mbështesin palën kosovare dhe serbe të gjejnë mënyrën e dur për t'u rikthyer bisedimeve dhe të gjejnë rrugë për njohjen e ndërsjellët mes dy shteteve. Ideja që Serbia të marrë shumicën e veriut të Kosovës në këmbim të dhënjes së Luginës së Preshevës u shfaq në mes të vitit 2018 në bisedimet e negociuara nga Bashkimi Evropian. Atë kohë ish këshilltari i sigurisë i Shtëpisë së Bardhë John Bolton u shpreh se politika e Shteteve të Bashkuara është që nëse dy palët arrin të gjejnë një marrëveshje midis tyre, ne nuk përjashtojmë ndryshime territoriale. Kurse Gjermania, lojtari kryesor i Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor, tha se ideja mund të shkaktojë fërkime në një rajon ku ndryshimi kufive etnik çoi në luftra 20 vite më parë. Bisedimet me Serbisë dhe Kosovës të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian u bllokuan në fund të vitit 2018 për shkak se qeveria Radinaj vendosi taks 100% ndaj eksporteve serbe. Ndërkohë shefi i punëve të jashtme të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, e ka shpallur ndër prioritetet e tij zgjidhjen e krizës mes dy vendeve dhe Ballkanin Perëndimor. Por dëshira e Borrell i ka këmbët e ftohta në një kohë kur tensioni është i lartë edhe pasi Republika Serbska, entiteti etnik serb në Bosnjë, ka kërcënuar të shturnën e kaluar se do të zhvilloj një referendum për pavarësi, kurse kisha ortodokse serbe ka organizuar protesta në rrugë kundër vendimit të Podgoricës për shtetëzimin e pronave të kishës.